Selamu alejkum, i dashuri vëlla, e dashura motër. Shenje pamohueshme se Zoti të do t'i dhe do të t'fal është fakti që ta ka mundësuar të arrish Ramazan. Me gjitha të kujdes sepse ka disa gjunahe që nuk falen as në Ramazan, të pak të një paplotësuar një kusht. I dërguar i Zotit njëheri kishte pyetur shokët e vetë, u kishte thënë, a e dini kush është i falimentuar? E ata ishin përgjigjur o i dërguar i Zotit me aqë sa e dimne, i falimentuar logaritet një njeri që nuk ka as dirhem as dinar, pra që nuk ka pasuri. E ai u ishte kthyer, jo, po i falimentuar i vërtet është një njeri që në ditën e gjykimit do të vi me sevape sa malet, me shumë sevape, me shumë punë të mira. Mirë po, ka përgojuar dikë, ka folur keq për dikë tjetër, ka shpifur për dikë, base edhe ka lënduar fizikisht dikë tjetërin, dikujt edhe ja ka ngrën pasurin me të padrejt dhe, kur vjen gjykimi, Zoti i merë prej sevapeve të tia dhe u jep atyre që kyu ka bërë padrejtësi. E nëse punët e mira i mbarojnë para se të përfundoj gjykimi, atëherë Zoti merë prej gjynaheve të të këtyre që u është bërë padrejtësi dhe ja jep këti që ka bërë padrejtësi. Ky, thot i dërguar i Zotit, është i falimentuar i vërtet. I dashuri vëlla, e dashura motër, nëse mendon se i ke bërë ndonjë padrejtësi dikujt, sa do e vogël që tjetë, dije se ajo nuk të falet thjesht me pendim para Zotit, por ka një kusht. Ky kusht është që ti kërkosh halallëk atij që i ke bërë padrejtësi. E nëse mendon se i ke bërë dikujt padrejtësi, kërkoja halallëkun që të të falen edhe këto mëkate, qofshin të vogla apo të mëdha në këtë muaj të bekuar. Zoti ju bekoft në këtë muaj të begate, ua pranoft të gjitha adhurimet.